Gjë, këshilla e parë që do të jap është që ndaj gjërat personale nga gjërat publike, përfshirë këtu dhe diskutimet e natyrës politike me diskutimet familjare. Zoti Balla, ke frikë nga spaku? Nga një herë një... Shumë jam bëllë po nga dukër sot. Tani... Shumë chill. Tani, ke frikë apo s'ke frikë nga spaku? Kur votohej... Kur s'pas ka nga gruja? Që është mbi spaku, me dhe një... Mua më duke që kur ka pak nga gruja, po e ka muflon mirë. Shko, s'ka burr që s'ka qi frikë nga gruaja dhe s'ka thosh. Po, pra, frikë pozitive. Frikë pozitive, jo kështu shtrëngesa. Por un bëj pjesë nga ata politikanë që kanë mbështetur prej ditës së parë reformën drejtësi. Dhe jam shumë krenar që ekipi ku bëj pjesë, Partia Socialiste, është investuar prej ditës së parë për t'i dhënë Shqipërisë institucione drejtësie të pavarura. Dhe po ashtu besoj që e keni parë, ose të pak të më pysë një departament e informacionit, se ju s'keni kohë të merë në këpjes, që kemi. Nuk gjeni kohë, nuk ka shqiptar që nuk gjeni kohë, një deklaratimen që të këtë qenë kundër spakut, por gjithmonë ka qenë në mbështetje. Jemi një fasë të rëndësishme të procesit të antarësimit Shqipërisë në Bashkimin Evropian, ku na kërkon rezultate konkrete në luftën kundër korrupsionit, krimit organizuar. Dhe të them drejtën, jam shumë i nderuar për kohën që isha ministri i brendshëm, për bashkëpunimin që kam pasur me institucionet e tjera lisbatuese, përfshirë këtu prokurinë e posaçme kundër krimit organizuar dhe korrupsionit, SPAK. SPAK. Zoti Balla, nëse do ishit në një botë ideale dhe ju do kishit mundësi që ta bënit politikën ndryshe, çfarë do ndryshonit për ta përmirësuar patjetër? Shiko. Tani ky është një kjo do kërkonte një nat dimri për të diskutuar se çfarë gjithmonë ka vend për të përmirësuar. Nevoja që ka sot politika shqiptare duhet lidhet kryesisht me atë që është objektivi ynë madhor të paktën në 5 vite të ardhme. Pra, unë mund ta them sot me përgjegjësi jo para jush, as publikut, po gjithë atyre që na ndjekin, që në fund të këtij 5 vjeçari, do të flas 2025-2030, ne do të jemi antar të Bashkimit Evropian. Dhe është fat i madh për gjithë ata që janë politikë sot, do të jenë nesër, do të jenë parlamentin e vitit të ardhshëm, në zgjedhjet e pranverës ardhshme, përfshirë këtu vëllezër e motra nga diaspora, që të kuptojmë që jemi në një fazë ku po konkludojmë një punë gjenerate, për të cilin duhet të japim gjithë kontributin tonë. Le t'i lëmë me njëanë interesat e vogla, natyrës politike, personale, po të fokusohemi të gjithë të interesi shqiptarëve. Nuk e lam dot politikën jashtë kësaj tavoline. Dhe unë e prezantova që e kemi të zhveshur sot nga politika. Unë isha shmangur intervistave politike gjithë të kohë. Atë Silvinion e kisha. Me shpresën e madhe që do shkoj një emision, po ne nuk e ndërë. Edhe pak po bërë serios. Po ti gjëra personale tu nuk i them se janë si ty. Po që të themi që... Një e gjithë e minuta një kështë për atë që Më the, sa shumë do bashore, në thashe du shumë fare. Silvinjën, si përre lëshnjarë, Silvinjën. Mua në thanë që jeni shumë karizmatik dhe përdor një shumë batuta në dalje tuaja publike. Si besoj se të kam zhgënjur dhe i tani? Jo, unë thjesht doja të dija nëse e zhgënjur ti për ndonjërën që ke thënë dhe je bërë pishman, do kështë dashur të mos të thoje. Nga thotë që thashtu. Jo, ato këtu nga dhe ma lidh të pyetjen e Angelit me këtë që po bëja para se Angel të formulonte pyetjen. Silvinjon. Si e bëre Silvinjon lushnjar? Unë s'kam bërë vetëm Silvinjon lushnjar, kam bërë edhe Zabaletën. Nga trego pak tani. Po po të bëj. Mirlin Daku është lushnjar. Tani gjithë vëllezërit e motrat tan shqiptar duhet ta kenë pasaportën e Shqipërisë dhe kjo është gjë shumë e bukur. Por për të luajtur për kombëtaren shqiptare do duhet që të jesh i pajisur me pasaportën dhe gjithë dhe unë i falenderoj. Dhe t'ju them të drejtën, nuk hezitoj asnjëherë dhe këtu mund ta ndaj me ju dhe përfitoj edhe nga audienca që ekipi kombëtar i Shqipërisë është kombëtarja shqiptare. Po. Dhe un kam biseduar me një pjesë të madhe prej tyre dhe edhe Dakun për shembull po doni ftojeni. Edhe nuk ka pasur asnjëherë hezitim dhe edhe thoshte shumë bukur, shikoj, është ndryshe të lush për kontarën kuqezi,
pa hyrë këtu asnjë debati me presidentin e Federatës së Futbollit Kosovës apo me autoritetet politike kosovare, po është ndryshe të lush për kombëtarin Kuqezi. Kështu që për të shkuar tek përgjigja pyetjes tuaj. Silvinho bëri një rrugtim të parë në kualifikimin për herë dytë Shqipërisë në Europian të shkëlqyer. Dhe pranoi ftesën tonë për të marrë shtetësinë shqiptare. Unë isha ministri i brendshëm dhe Ministria e Brendshme është autoriteti i cili përgatit të gjithë dosjen që ja çon presidenti i Republikës dhe presidenti i Republikës e dekreton. Dhe pastaj erdhi momenti që duhet të regjistrohej në një prej 61 bashkive të vendit. Dhe zgjodhëm lushen. Po zgjodhëm lushen. E vut në provë të mbjellin shalqi më përpara apo direkt lushnjar kështu pas filloi. Te specat jemi për momentin. Duhet quaj pak zëri këtu dhe unë i kam tonet ulta. Po me që ja keni dalë që të bëni dhe Silvinion shqiptar, a mund një këthimi vogël ke politika se kam e mërake? E di që ju ndjekin ata edhe ata të kahot tjetër, ju ndjekin me interes, ju a digjojnë fjallën ose kur duan të marrin dhe një ndë një qasje se qëfar me ndonë në Rama, e din në ca raste që duhet shkojnë për mes jush. Për sa kohë që i keni bërë, ka shumë palë, edhe më është dashur të jemë në ca procese. Si do ta bëni opozitën që tjetë opozit në mënyrë që të përmbushim ato kushtet që na duhet për të bërë pjesë të bashkimit e Europian? Ka pozitë që bënë, më falë, si qytetare më erdi. Unë mendoj që jemi një situatë ku janë ato ethet elektorale, kështu që edhe se cili nuk vepron si pas mëndjes, nuk vepron si pas nevojës që ka interesi kombëtar, po vepron më shumë për shkak të si e mendon rezultatin e zgjedhjeve. Po këto kalojnë. Edhe këtu do jemi prapë, goca dhe gra do vazhdoj, mëftoni mbas 6 muaj. Që të dalim edhe një herë nga politika që sigurisht është ardhmë vetë, por nuk doja ta shitja me xhaketën e politikës.